Dinamo është skuadra kampione për të rritur në kampionatin kombëtar të taekwondos. Është zhvilluar sot në Fari e Hoti gara kombëtare që ka vënë përballë njëra tjetrës 8 skuadra nga të cilat edhe 2 private. Për të rinjtë është shpallur kampion ekipi i studentit, ndërsa për kategorinë e kadetëve Tirana. E veçantë për këtë ekip që ka patur shumë kampion është se ata stërviten nga Oliana Zhegu, e vetmja trajnere e femër në kampionat. Jo, unë s'mendoj se është sport burrash. Pastaj nuk ka as një sport që ta bëjnë meshkujt dhe mos ta bëjnë femrat. Çdo sport bëhet nga meshkujt dhe nga femrat. Shumë mendoj. Është pak e lodhshme, por është shumë edhe shumë e kënaqshme kjo gjë. Sidomos kur arrit. Jam shumë e lumtur edhe shumë emocionuar sot që të gjithë djem dhe këto vajzat që unë i stërvis dolën kampion. E apasionuar pas këtij sporti që mendohet të jetë burror. Oliana ka nxjerrë sot kampionet e saj të parë. Sporti i taekwondos po zhvillohet në Shqipëri që prej vitit 1994. Elementet e rinj që mund të marrin medalje nuk mungojnë, por ndoshta pak më shumë mbështetje do të bënte që emri i Shqipërisë të dëgjohej edhe në garat ndërkombëtare në këtë disiplinë koreane të arteve luftarake.